Konflikti për pronën është shkak i ngjarjes së një nate më parë në qytetin e Korçës ku mbetën të vdekur dy persona. Burimet të siguruara pranë grupit të hetimit bëjnë me dije se Ilia Luka, 61 vjeç, prej kohësh banues në Greqi, ka ardhur disa ditë më parë, pasi ishte në proces gjyqësor me babain e tij për një apartament në qytetin Juglindor, të cilin mësohet se babai kishte vendosur t'ia kalonte në pronësi 37 vjeçarit Emiliano Pine alias Jorgo Prifti. Të njëjtat burime thanë se babai Ilia Lukës jetonte me familjen e Emiliano Pine së bashku me bashkëshorten e këtij të fundit dhe nënën e tij, të cilët kujdeseshin për të moshuarin. Kjo ka qenë edhe shkaku prej të cilit ka nisur konflikti, duke përfunduar më pas tragjikisht me dy viktima. Banorët e zonës ku ndodhi ngjarja flasin të shokuar rreth krimit që tronditi qytetin, teksa tregojnë se familja jetonte me qera. Ndërkohë që babai, autori të ngjarjes, bashkëtonte me familjen e Emilianos prej 4 vitesh. Nëna Emilianos kujdesej për shkak të pamundësive fizike të këtij të fundit. Vetëm dëgjova kështu Krisma dhe isem zonjës, i thashmë të gjithë asaj o pëshek zjarësa dhe su interesova këtë dilja. Nga ora 10, mjulla derën, thashmë të qikoj njërë, ku qikoj unë polici. Edhe su interesova këtë aprojsh, a jura brenda dhe. Që të dy një, a ju djali ishte i përsos. Edhe nena nuk bashkë jeton të mate, për i bën të ju zmet atje. Dhe këto janë egoizma të njerëzve. Me të jatin, me atë plakun i lojkin, nuk e di se qare kështë e emin, po... Nuk e di se është jetojnë në ndeja, nuk e di. Me të thënë drejtë nuk di gjë për këte. Po që këte e di që nuk ishte bashkë jetuse, se kishte alamit buri Petraqin, edhe i bënd të ju zmet. E a ju djali që e vravi atë, që e vravi djalë që në e kështë ndirë në rrugë dhe vetëm për pronë. Si pas burimeve nga policia bëhet me dije se pista kryesore e timeve mbetet trashëgimnia e një apartamenti në pronësi të babait të autorit ngjarjes, i cili donte t'jalinte si trashëgimni djalit të kujdestare së ti. Ilia Luka ishte emigrant, jetonte në Greqi dhe pasi ka marrë vesh vendimin e tatit për shtëpin, është kthyer nga shteti grek dhe mbrëmjen e djeshme vrau Emilianon e më pas veten. 61 vjeçari Luka njihej si përdoruesi pijeve alkolike, ndërsa ekspertiza mjekoligjore ende nuk e ka konfirmuar nëse ka qenë në efektin e alkoolit në momentin kur kreu krimin.